Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e zgjeruar të lajmeve të orës 15 në televizionin publik të Kosovës. Sot për herë të parë para gjykatës speciale, do të dalë kryetari organizatës e veteranëve të luftës Hysni Gucati. Paraqitja e Gucatit pritet të nisë tani nga ora 15. Ai u arrestua me 25 shtator, ndërsa sipas komunikatës së gjykatës speciale, ishte lëshuar fletarestim për vepra penale kundër administrimit të drejtësisë, përkatësisht për friksin të dëshmitarëve, hakmarrje dhe shkelje të fshehtësisë së procedurës. Arrestimi i liderëve të organizatës së veteranëve Nasim Haradinaj e Hysni Gucati po vlerësohet se nuk është në jurisdiksionin e gjykatës speciale. Madje avokati Haradinajt paralajmëroi se për këtë arsye do të ngrejë emocion ndaj gjykatës, pasi Nasim Haradinaj nuk po akuzohet për krime lufte, për çka është krijuar specialja. Ndërkohë, avokati organizatës veteranëve Tom Gashi ka bërë të ditur se ka pranuar një email nga gjyqtari specialës Nikolas Gulloj, në të cilin nga ajo është kërkuar që ta informoj zyren e prokurorit nëse u shkon ndonjë informacion konfidencial. Avokati Gashi, ndërkas në emisionin Studio Hapur në RTK, kritikoj specialën për mos respektim të ligjeve të Republikës së Kosovës. Zoti Haradinaj faktikisht ka pas paraqitjen e parë, sot pritet të dalë në dikun në ora 15 zoti Gucati në seancën e parë dhe është paksa e pa kuptueshme. Nëse të dy dyshohen për çështje të njëjta penale, ata dyshohen se kanë vepruar në kundërshtim me nejnë përkatëse të kodit penal, por paramënoja ata edhe në formë të shkruar nuk e thojnë kodit penal të Republikës Kosovës. Duket që gjykata speciale dhe prokuroria speciale nuk e pranojnë fare Republikën e Kosovës, apo nuk e pranojnë Kosovën si shtet të pavarur, sepse ne nuk kemi as tem, as flamor, as nuk kemi as një shenjë të Republikës Kosovës, as në ndërtesën e gjykatës speciale në Hagë, as në ndërtesën e prokurorisë speciale në Hagë dhe as kund Kosovë. Nuk është as vonë që institucionet e tona të Republikës Kosovës të kërkojnë që tjetë gjithshka në harmoni me ligjin, sepse ky ligj është i Republikës Kosovës dhe nësa ta thiren permanent që janë duke punu në bazë ligjeve të Kosovës dhe në bazë rregullave procedurës së tyre, nëse pëthojmë gjykata është e Kosovës, prokuroria speciale është e Kosovës, atëherë duhet tjetë sikur që janë në emërtimet zyrtare në secilin prokurori dhe në secilin gjykatë në Republikën e Kosovës, ku është stema, dhe të ku është e shenume Republika e Kosovës, pas ta janë qështje që cila gjykata apo cila prokurori është në secilin dokumentacion të shkruar. Këta nuk e bëjnë dhe duke që zyrtarë tanë, s'paku për këto 5 vite, disi u patë formu një far bindje që gjykata speciale, okej, është themeluar, është formuar, por nuk është ka vepran. Momentin tani që kemi veprime të tila, do duhet që edhe zyrtarë tanë, shtetëror të jenë më aktiv, të shohim se dikuj emërtimi Republikë e Kosovës mund t'i duket pak, po për këtë emërtim që Kosova t'jetë Republikë, janë vrarë me mija njerëz nga okupatori sërb dhe ideja dhe qëllimi ishte përveç çlirimin që Kosova t'jetë shtet normal, demokratik. Ambasadori Amerikan në Kosovë, Filip Kosnaj, tha se nuk pret razira në Kosovë si pasojeve primeve të fundit të gjykatës speciale. Ambasadori Amerikan tha se gjykata speciale është një institucion i rëndësishëm dhe i pavarur dhe ajo duhet të lejohet të kryjë punën e vetë. Kosnaj, ndërkaq nuk deshi të komentoj arrestimet e fundit nga gjykata speciale, duke shtuar se drejtësia është me rëndësi. Të ndëruar shikues, do t'ju sjellim tani të dhënat e fundit nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike sa i përket gjendjes me pandeminë COVID-19 në vendin tonë. Sipas raportit të fundit të publikuar nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, thuhet se janë testuar gjithsej 589 mostra të marra nga SSKUK dhe gjurmimi i kontakteve të rasteve në teren, prej të cilave rezultojnë pozitive 43 raste me COVID-19. Brenda 24 orëve janë raportuar 2 raste të vdekjes me SARS-CoV-2. Ndërka që numri total i rasteve pozitive është 15.663 raste nga 68.463 persona të dyshimt me virusin korona. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 123 pacient, derisa numri i përgjithshëmit të shëruarve në vendin ton ka shkuar në gjithsej 13.677, kurse numri i rasteve aktive është
1359. Vazhdon te pri Komuna Prishtinës me numrin më të madh të rasteve, ndërka që komuna tjera ka numër më të vogël të rasteve. Si që thashe dhe më parë, gjatë 24 orëve të fundit janë 2 raste të vdekjes, ndërsa kanë rezultuar pozitiv 43 raste, prej tyre janë shëruar 123 persona. Këto janë të dhënat e fundit nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike sa i përket gjendjes me pandemin COVID-19 me vendin ton, ndërka që vazhdon apeli i këti instituti që të mbahet maska dhe distanca sociale. Të ndëruar shikues, këto ishin të dhënat e fundit, e ne vazhdojmë të edicion të zgjeruar të lajmeve me informacionet e tjera, ku në kuadër të këti edicioni do të flasim për gjykatën speciale dhe zhvillimet e fundit politike në vend, ku në studio kemi tëftuar Valon Muratin nga Levizia Përbashkim. Zoti Murati, mirëserdat. Mirë se gjeta. Po e nisim këtë bisedë me zhvillimet e fundit nga gjykata speciale, ku për pak minuta në fakt pritet të nis edhe gjykimi Hysni Gusatit Marja në pyetje e kryetarit të OVL të UÇK-s. Deri më tani kemi parë dy intervistime që janë bërë nga gjykata speciale. Si i cilësoni këto zhvillime? Shiko, se gjykata speciale do të filloj punën, është dashur dihet që në momentin kur është votu, dhe se një ditë do të ballafaqohemi me të. Kjo ka qenë e pritur tashe sa kohë. Sigurisht që momenti, mënyra, në herë edhe spektaklet që po zhvillohen rreth këtyre arrestimeve dhe rreth këtyre proceseve, nuk lën shije të mirë, sepse njëkohësisht kemi edhe disa procese tjera rreth gjykatës, cilat realisht vënë dyshim në një mënyrë ose tjetër në ta them edhe punën e saj. E para është kjo rrjedhja e dosjeve nga gjykata, njerëz po shkojnë nga përfaqësuesit e veteranëve, po merren atje në pyetje dhe po akuzohen për publikimin e tyre, por shumë pak po debatohet se si është e mundur që një gjykatë, cilën ne e kemi krijuar me presionin e mbarësisë ndërkombëtare, për shkak se na u ka thënë që ne nuk kemi aftësi që t'i mbrojmë dëshmitarët, si është e mundur që nga një institucion i tillë po rrjedhin dokumente të cilat tash janë autentike, sepse me vetë arrestimin e zotit Gucati dhe zotit Haradinaj, po edhe me publikimin e urdhërarrestit për zotin Gucati, ata e pranojnë që këto dokumente janë autentike, pra të tyre. Kjo është çështja e parë, edhe e dyta sigurisht që ne jemi në një moment shumë interesant rreth çështjes së mandatit të gjykatës speciale. Ta them më së buti mund të themi që ka një paqartësi tek amandamentet, tek paragrafi 13 dhe 14 i amandamenteve kushtetuese me cilën është kriju gjykata kushtetuese në vitin 2015, të cilat në një mënyrë, sipas mendimit tim, sipas interpretimit tim, më shumë japin argument dhe fuqi interpretuese variantit se gjykata për të vazhduar punën duhet të amendamentohet. Sigurisht kjo çështje tash ka shkuar në një mënyrë ose mënyrën tjetër tek gjykata kushtetuese e dhomave speciale, dhe sigurisht ata do të japin një verdikt që realisht edhe këtu ka një konflikt interesi, sepse ata duhet vendosin për mandatin e tyre. Mendoj që varianti më i mirë do duhet të ishte që kjo të shkonte te gjykata kushtetuese në Kosovë, por kështu siç janë rrethonat, si duket që kjo do të jetë vështirë dhe duhet të presim një vendim të pas letrës që ka dërgu kryetarja parlamentit, pas kërkesës e presidentit për ndryshimet, për amandamentimet të kushtetutës, dhe vëndon duhet presim një vendim të gjykatës kushtetutës të dhomave specializuara, mënyrë që të spaku të kemi një drejtim se gjykata vazhdon të jetë në mandatin e vetë apo jo. Në një mënyrë, këto dy debat, këto dy çështjet e fundit, pra rrjedhja e dosjeve, dhe çështja e mandatit do duhet të ishin çështjet kryesore, cilat do duhet debatoheshin edhe në shoqëri, në erë, edhe në studio televiziv, edhe mes ekspertëve, por edhe çështjet që do duhet dërgonte edhe kuvendin e Kosovës dhe qeverinë e Kosovës. Fatkeqësisht ne me këto tash spektaklet e arrestimeve, me këto procese, më shumë jemi orientu drejt tyre. E kam përshtypjen që është bërë edhe me qëllim, që nga arrestimi pari i zotit Salim Mustafa. Se mendoni me qëllim? Po që të ikët realisht një presioni që të debatohet për këto çështje që për mua janë thelbësore. Pra, si kanë rrjedhë, si është e mundshme që ne kemi krijuar një gjykatë nga e cila rrjedhin dokumente kaq të rëndësishme, ndërsa na është thënë se ju jeni të paaftë që të ndërtoni një gjykatë brenda Kosovës për shkak rrezikimit dëshmitarëve, sepse publikimi realisht dalja atyre dokumenteve godet mbi gjitha dëshmitarët dhe sigurinë juridike që është dashur gjykata të ofrojë.
Edhe në anën tjetër thash është kjo çështja e mandatit, cila do duhet diskutoj edhe në nivelet më të larta politike, qoftë kuvendin e Kosovës, qoftë në qoftë qeveri. E ta, ditë gjatë intervistimit kemi parë ku Zoti Aradina i tha që gjykata speciale nuk ka juridikcion dhe po ashtu i ka kaluar mandati dhe nuk e një punën e gjykatës, mirë po për veprat i cilat akuzohen, pati kundërshtime edhe nga ana e avokatit i cili tha që do të kërkoj të ngritet mocion për këto çështje. A mund gjykata speciale të merret me këto çështje kur është dedikuar që të merret me krimet luftës? Për atë sa unë kam lexuar ligjin, me duhet ju ndërprej, Zoti Murati, sepse do lidhemi drejt për drejt me gjykatën speciale, ku në fakt tani do të nisë marrja në pyetje e kryetarit të OVL të UÇK-s Hysni Gucatit. Ne do të vazhdojmë në RTK3, do të vazhdojmë tutje me biseden me Valon Muratin nga Levizia Përbashkim. Vazhdojmë aty ku ju ndërpreva. Po, ju realisht më pyetët për a ka juridikcion gjykatat merret me këtë çështje. Për atë sa unë e kam lexuar ligjin, aty vlen edhe një sër nenash të kodit të procedurës penale të Kosovës, të ligjeve të tjera, madje të ligjeve prej kohës së ish Jugosllavisë, krainës autonome të Kosovës, e deri te kodet e procedurës penale dhe penale të Kosovës që pas luftës e deri tash, të cilat realisht në disa prej atyne nenave që trajtohet edhe çështja e ta them e rujtjes informatave, e pengimit të drejtësisë tjera, dhe sigurisht aty ato të themë gjykata, prokuroria atje është thirë në ato nene kur është marrë me këtë çështje. Por thashë edhe njëherë kjo, sa do që duket që në aspektin procedural në herë mund tjetë në regull, por pra paket kësaj fshihet gjithmonë edhe një kontekst politik i caktuar dhe një formë ose formën tjetër këto procese gjyqësore po e mjegullojnë këtë debatin mbi faktin se si është mundur që rrëdhën këto dokumente, si është mundur që ndodhi ky skandal kaq i madh, ta them në aspektin e sigurisë, dhe tash jemi këtu ku jemi dhe duhet të presim se si po zhvillohen edhe këto procese. Përndryshe, sa i përket të çështjes së ta zëm zotit Haradinaj apo të organizatës të veteranëve, ata kanë një qëndrim të hapur publik i cili thotë që nuk e nje gjykatën, edhe për shkak të më herë qëndrime që i kanë pas, por edhe për shkak të këtij konteksti që po themon që është problematik mënyra se si interpretohet paragrafi 13 dhe paragrafi 14 i amandamenteve kushtetuese me të cilat është kriju gjykata. Duke pas parasysh edhe kërkesën për vazhdimin e mandatit, përmendë edhe me herë që edhe presidenti Thaçi kërkoj që nga kuvendi që të votohet, po ashtu krye parlamentarja, në vazhdimësi flitë që të mos kërkohet nga një pjesë e caktuar e njerëzve që të mos i vazhdohet mandati. So ashtë mundur që të ketë zhbërje të gjykate speciale në këto rrethana? Tash, tjetër është ajo se cili është qëndrimi im, që ka mendoj unë, dhe për atë sa kam arrit t'ja lexoj këto amandamente, me gjithë se ka një paqartësi të këtë paragrafi 14, unë mendoj që mbizotron interpretimi se gjykatës i ka përfundu mandati dhe se duhet një ndryshim tjetër kushtetus, ndryshime tjera kushtetuse për t'i vazhdu mandati. Në anën tjetër, për derisa kjo ka shku... Me ndryshime kushtetuse se do tjetë e vështirë të bëhet kjo? Kjo do tjetë e pamundur këtë kontekst. Dhe kjo kontekst është i njohur edhe për ndërkombëtarët, edhe për tash gjykatën kushtetuese atje të dhomave të specializuarave, dhe unë tash e kam bindje, kjo është bindje ime, që ata do ta bëjnë interpretimin e tillë aty në sidomos aty paragrafit 14, me cilin ata do të thirrën se në atë marrëveshjen mes presidentes Jahjaga dhe Uleksit të vitit 2014 ka një hapësirë që të vazhdojë mandati i gjykatës duke u thirë që ky mandat mund të përfundoj vetëm pas një njoftimi të këshillit të bashkimit evropian, apo këshillit evropian në konsultim me qeverinë e Kosovës. Realisht, në atë marveshje flitet endë për stifin, nuk flitet për gjukatën speciale, por këta më sigurisht do ta interpretojnë që stifi është pararendës i dhomave të specializuara. Po them, kështu si përledzojnë në situatën, më e mira për të flaj gjithë shpirtra do të ishte që kjo të amendamentohet nëse ka mundësi, por gjithë e dim që në këtë kontekst politik tash rreth gjykatës, në këtë përbërje të kuvendit të Kosovës sot,
Me këtë qëndrim të partive cilat dje e kanë votu, por sot sigurisht një pjesë të tyre nuk do ta votojnë, sidomos PDK-ja, Alianca, Nisma, edhe Lëvizja Vendosje Besaj, cila edhe atëherë nuk ka qenë, do thotë, nuk e ka votu gjykatën. Atëherë në këtë kontekst, unë mendoj që do të jetë të pamundshme që të ndodhin ndryshime kushtetuese. Pra, mendoj që ata do ta gjejnë këtë rrugën që të konstatojnë që dhomave të specializuara i vazhdohet mandati automatikisht dhe ato mund të ndërpriten vetëm me një njoftim të Këshillit të Bashkimit Evropian. Një ditë para arrestimit të zotit Gucati, kemi pasur pikrisht një lidhje të drejt për drejt, ku vetë zoti Gucati thoshte që parashihet një vjesht e nxehtë e arrestimeve në Kosovë. A mund të presim tani arrestime tjera pas publikimit të këtyre dosjeve, pas arrestimit të zyrtarve të OVL të UÇK-s? Në radhë parë, unë mendoj, besoj dhe shpresoj që nuk do të ketë arrestime të këtij tipit pequj edhe spektakular si siç ndodhen me veteranët, por edhe të arrestimit të Salim Mustafës, Calit. Sepse besoj që spaku gjithta që do të jenë të akuzuar për krime lufte, për krime kundër njerëzimit, pra ashtu siç kanë shku kur janë thirrë që të pyetën si të dyshuar, kur janë shku dikush si dëshmitar, kur janë thirrë nga gjykata, ata do të shkojnë me një thirrje të thjeshtë, apo me një, ta thëmë, me një paraqitje para tyre të zyrtarëve policorë, cilët mund t'i ftojnë, por jo me, po thëmë, me makina, me arrestimet të tipit, sepse deri tash, spaku Kosova, nëse në diçka e ka dëshmu vetën, ka qenë që nuk i ka ikë këtyre proceseve gjyqësore, prej ish kryeministrit Haradinaj, pastaj zotit Limaj, tash edhe presidenti tha që shkoj, pra kur është shtirë, pa ka para lajmëru se nëse në je konfirmuar të akt akuza do t'jap dorëheqje, pra nuk ka, gjithë këta që janë thirrë dhe tash kanë shku vullnetarisht, nuk ka një ambient që dikush do t'ikë, sepse është edhe pamundshme, edhe dëmtohet Kosova, realisht me noj situatë të tillë. Prandaj është pak e palogjikshme, është pak, ta themi, e panevojshme që të kemi edhe të aksionet të tipit të arrestimeve, ato se është vjeshtë në zetë apo jo. Unë thashtë dhe njërë në gjithë e kemi pritë momentin që është votu ligjin mbi dhomat e specializuara, në momentin kërë ka ndodha amendamentimet kushtetuese me cilën kryu dhomat e specializuara, do është presim që një ditë kjo ditë do të vije. Po them, po vije me disa dilema, qoftë këtë publikimi dosjeve, qoftë me këtë mandatit, sepse vërtet janë 5 vjetë për cilat dhomat e specializuara jashtë zakonisht shumë, kanë hezitu, kanë punu, është mendu që do të fillohet më shpejt, kanë fillu e dini, këtë këj proces ka fillu ma ati dene për mes ati raportit të Dikmartit, mbi trafikimin organeve, tash po del, krej diçka tjetër, ato çështje si duket as nuk do të trajtohen, as nuk kanë mundësi që të trajtohen, sepse nuk ka asnjë hapësirë që të ketë aty ndonjë dyshim se ka ndodhur diçka e tillë. Në anën tjetër janë këto dilema të thella, të cilat unë vetë atëherë, sepse deputetët e Lëvizjes për Bashkim në dy mandatet e kanë votu kundër, do të thotë njëherë zoti Kuleta, zonja Bakalli, më pas zoti Qela, është kemi votu si Lëvizje për Bashkim kundër e themelimit sa gjykatë, dhe unë vetë kam pas një takim atëre me zotin Zhbogar, që ishte përfaqësues i Bashkimit Evropian, dhe kishte shumë shtirë dhe të mbronte, sepse kemi një ligjë, një gjykatë që po krijohet, ta them edhe pësa ty nuk thuhet një etnike, por është realisht një etnike dhe ndjek vetëm një rempal ushtrinë qëtërimtarët Kosovës, për të resa në Kosovë krimet më të mëlaj i ka kry pushtusi sërbë, edhe kjo është pak një situatë, të them, situatë shumë e pa, jo veqë e pavolitshme për ne, por nuk leshije të mirë edhe në qështjene drejtësisë. Fundi këti muaj është përmendur si mundësi kur mund të ketë konfirmim apo jo të akt akuzës për zotin Thaçi dhe zotin Veselje. Ende nuk ka një konfirmim zyrtar për këtë çështje. A mund të presim deri në përfundim të tetorit apo në rast se nuk ka një konfirmim, a i bie kjo që në aspektin ligjor që pushon kjo çështje apo si veprohet tutje? Jo, ata edhe kanë mundësi që ta shtyjnë çështjen e konfirmimit, pra sa e kam pa
ato rregullat e funksionimit dhomave specializuara, por në anën tjetër edhe kanë gjithë hapësirën e kësaj bote që ta publikojnë kur duan. Kështu siç e kanë bërë me zotin Salim Mustafa. Unë ndikon në fillim të qershorit është konfirmu Aksakuza, dhe ajo u publiku tek tash në fund të shtatorit. Pra, mund të ketë edhe një ndjesi politike në shta, ta zëm nëse konfirmohet Aksakuza që ajo të shtyhet, qoftë të afrohet deri në periudhën kur presidentit i kalon mandati, apo të kalon një periudhë, që i bje që nuk ka afatet e përcaktuara kohore. Nuk do të thotë që edhe nëse konfirmohet Aksakuza, ajo do të bëhet publike. Unë është krejtësisht në konfidencën e gjykatës, e gjykatësit që ta bëjë publike këtë ose jo, ose të lëshojë urdhër arrest, ose të kërkoj që dikush të vjetë paraqitet, të filloj procedura ndaj kësaj. Kështë që kjo të thamë shumë jo falenderu se të bëjmë të tilla hamendësime, por është e mundshme. Qash për e marim, që në rastin e parë në kemi një precedent, po me zotin Salim Mustafa, të cilit, thashtë edhe njëherë, në fillim të qeshorit ju ka konfirmua këta akuza, ndërsa është marrë tek tash. Do të kaloja tek zhvillimet politike, ato qështja cila është me diskutu shmija tani është qështja e asociacionit, vazhdimi dialogut në Bruxelles dhe kërkesa palës serbe që asociacionit jetë në tryezën e bisedimeve. Kemi pat deklarimet të ndryshme të zyrtareve të bëjë sajtë përket qështjet se asociacionit deklarimi fundit dje ishte që duhet të veprohet si pas gjykatës kushtetuset e Kosovës. Të mirë të rasysh edhe opinioni. Po, si i bje kjo, do të kemi sërish diskutim për qështje në asociacionit apo do të veprohet në atë që ka të në gjykata kushtetuse? Në radhë parë, saj përket asociacionit, pala sërbë është në një pozicion të them të favorshëm, sepse tash edhe në bisedime dhe ka ko që ajo kërkon që të zbatohet qoftë, të them, marveqja vitit 2013 që në pare me kryon në asociacionin, me qoftë marveqja vitit 2015, e cila pastaj në gjykatën kushtetuse ka rënë në disa prej neneve, por nuk ka rënë tërsi, ashtu si që paracite shpesherë në opinion, ma djetë gjykata kushtetuse konfirmon se Kosova ka obligim ta kryoj asociacionin, dhe pala sërbë është një pozicion shumë mirë, sepse në një formë ose formën tjetër ajo, asë nuk dëshërën që këtë qështje për momentin të afus në pjesë në qështjën e marveshës, sepse e thotë kjo është një obligimi juaj i ka hershëm cilin du të realizoni. Realizoni ju këtë, pasta ne vazhdojmë dialogun edhe shohim që në marveshje qëfar qasit do të kemi. Sigurit që ata në vazhdimësi do të kërkojnë që asociacionit këtë kompetenca të mla, edhe ne gjithë din paka shumë ata që kanë qenë ofër zhvillimeve, din që paka shumë në tavolinën e bisedimeve kanë qenë dy opcione, ka qenë kënjë asociacionit me kompetenca ekzekutive që mund të aqujmë lirisht edhe autonomi politiko-territoriale për sërbët në Kosovë, dhe ka qenë ajo ideja e ripërcaktimit të kufeve. Për deri sa ka pat rezistencë, nuk pat konsenzus mes faktorit shqiptar që t'i hyet ides ripërcaktimit të kufeve, që unë mendoj që është ideja më e mirë dhe e vetëmja që e përfundan jo vetëm konfliktin shqiptarë-sërb, por edhe e përzë Sërbin nga Kosova, atëhere do mos do që në një moment do të kthehet në tryezën e bisedimeve asociacioni. Po them, Sërbia është në pozicion të favorshëm, ata vazhdimisht e shtrojnë këtë çështje, dhe tash duke qenë që pozicioni palës kosovare, ashtu si që është në një ko kunder ripërcaktimit kufeve, tash është duku betonizu kunder asociacioni, do të metemi vërtet në një pozicion, ta thëm gati kështu në shatë që thuhet pat pozicion, nuk mund të levizësh, ku do të levizësh të gabën, dhe ka gjitha që ne do të vazhdojmë për një kohë të gjatë mesim në një status quo, duke pas për asyshe kemi edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës procesin e zgjedhjeve, i cili pastaj mund të merë kohë kush dhe që fiton dhe risat konsolidohet të them administrata e re, por do të kemi për asyshe se kjo ka qenë e ditur se ne do të pofutëm në një pozicion nga i cili në një dialog në cilin në fund do të shtronë këto qështje. A i bje kjo që do të ketë sërish një loj kompromisit e marveshës që është arrit në vitin 2013 dhe ndryshimeve që janë bërë me nga gjykata kushtetuese, do të diskutohet sërish kjo qështje dhe do të ketë sërish kompromis për këtë punë? Unë e mendoj që në këtë fazë do të ketë blokim të dialogut, sepse nuk ka këtu edhe një, të themë, nuk ka
asni konsenzus në shoshni që të futemi në atë kompromis, e mbi gjitha edhe qeverinë kemi të brisht, ta thamë edhe me numra që të mund diçka të kaloj sa i përket çështjes së asociacionit, dhe mbi gjitha ato që jam kanë bindje të plot, e thamë bindje të plotë në asnjë variant Serbia nuk e njeh Kosovën. Pra edhe me këtë asociacion. Pra ajo do të kërkojë që të krijohet asociacioni, mund të kërkojë që të krijohet edhe një asociacion me kompetenca shumë më ekzekutive, por në fund ata nuk do të japin asnjë garanci që kjo marrëveshje do të përfundoj me njoje, ju e keni pa ka edhe një ndryshim të gjuhës edhe të diplomatëve evropian, ata kërkojnë një marrëveshje gjithë përfshirëse, një marrëveshje paqe e tjera, por nuk flitet asnjëherë për një marrëveshje cila do të përfundonte me dy njoje, me njoje të ndërsjellja, në këtë rast është e rëndësishme njoja që do duhet ta bënte Serbia për Kosovën, sepse ne kemi të mbyllura të gjitha rrugët në integrime në institucionet euroatlantike dhe ato ndërkombëtare. Pra kjo është situata në të cilën gjendemi. Mund kemi në të ardhmen një presion që Kosova ta implementoj një loj asociacioni me kompetenca ekzekutive, si një pjesë një marveshje, por që unë kam besimin e plot që qëfar do asociacioni që do të implementohet do dështoj. Qëfar do asociacioni, qofë me kompetenca atleta, qofë me kompetenca ekzekutive, Kosova në bënë shtetë jo funksional. Ne edhe ashtu, me këtë kushtetut, duke qenë që Sërbet kanë privilegjet jashtëzakonshme që ta blokojnë funksionimin e shtetë Kosovës me këtë kushtetut, po shtoja kësaj edhe një asociacion, ku ata do të kenë edhe një teritor në një mënyrë ose mënyrën tjetër në menaxhimin e tyre, atëherë ne na bën shumë të brisht si shtetë në funksionimin ton, e plus pa një njohje nga ana e Serbisë. Kështu që mendoj që edhe nëse pranohet, ashtu si shpi 2013-ës është zvarritje që është i asociacionit deri sot, o mendoj që një asociacionit t'il nuk mund të implementohet, ose nëse implementohet do t'jetë aqë vështirë, do t'a bëjetë në aqë vështirë sa unë kam bindjen e plotë që në një moment saktuar shëshëria jonë do t'i këthehet idesër i përcaktimit kufive si varianti maj mirë për zgjidhjen e probleme me Serbinë, por vetëm frigona që do t'jetë shumë vonë, sepse të vonë në kuptimin e humbjeve që mund t'i kemi kur t'i këthehemi aso ideje, sepse edhe në Kosovën lindore kemi shpërngulje, kemi largim të njerëzve, e gjithashtu ta them interesi sërb mund është shumë letë ta arri qëllimin e veqet konsolidohet tek lumi Iber. Zoti Murati, unë ju falenderoj për kohën dhe intervistën. Falenderoj gjithashtu dhe për ju. Ndërkaq, Kryeministri Abdullah Hoti është zotuar se Kosova nuk do të bëj kompromise për të arritur marrëveshjen finale me Serbinë, derisa tha se dialogu nuk do të ngecë për shkak të Kosovës. Asociacioni ju e dini që është një temë e kryer, e përmbyllur me marrëveshjet e vitit 2013. Po dialogu nuk do të ngecë për shkak të Kosovës. Ne jemi shteti pavarë, parimet i kemi qarta të dakorduar edhe me miqtë tanë ndërkombëtar, kur kemi hyrë në këtë proces të rëndësishëm, dhe mbi bazën atyre parimeve, ne jemi të gatshëm të dialoguar. Kompromiset Kosova i ka bërë në vitin 2008, kur ka shpallë pavarësinë. Qeveria është duke funksionu normalisht, shumica parlamentare është stabile, po realizojmë programin qeverisës dhe marrëveshje që i kemi mbërritur me partnerët e koalicionit. Atë që mund të them është që kur të vim tek ajo pikë në shkurt, duhet ulemi të gjitha partitë politike pa përjashtim për të siguruar 80 vota në kuvend dhe për 80-të për të mbërritur atë konsenzusin e nevojshëm rreth një emri që na përfaqëson më së miri për presidentin e vendit. Antarja e kryesisë vetëvendosjes Albulena Haxhi u ka thënë se nuk i kanë bërë ftesë kryetarës së kuvendit Vjosa Osmani që të bëhet pjesë e kësaj partie. Në një konferencë për media, ajo tha se respektojnë vendimin e Osmanit dhe se në këtë drejtim kanë një bashkëpunim të mirë. Sa i përket ftesës për zonjën Osmani, natyrisht që nuk i kemi bërë ftesë që të vijë në lëvizjen vetëvendosje. Ne respektojmë qëndrimet publike të zonjës Osmani, ajo ato ka kohë që i thotë publikisht, dhe nuk ka diçka të re në këtë drejtim. Ne kemi bashkëpunim të mirë në kuvendin e Kosovës, qoftë në kryetari Arbien Agafsi apo shefi grupit parlamentar, pra kemi një koordinim të mirë, sidomos për çështjet që janë shumë të rëndësishme e kemi parë degradimin e qeverisë në raport me ato çështje. Ndërka që krye parlamentarja Vjosa Osmani, gjatë një takëhimi që ka pasur sot me avokatin e popullit Naim Qelaj, i bëri i thiri avokatit e popullit që t'i kushtoj vëmendjet e posaqme e barazis gjinore dhe mbrojtjes e lirive dhe të drejtave të njeriut në tërsi. Osmani i dhuroj Qelajt një kushtetut si thirje për t'u angazhuar në mbrojtjen e vlerav dhe të drejtave fundamentale që u garanton akti më i lartë juridik i vendit tonë.
Prokuroria themelore në Gjilan kanë njoftuar se në orët të para të mëngjesit, Policia Kosovës, Inspektoriati Policor dhe agjencitë e tjera bashkëpunuese janë duke ekzekutuar urdhër kontroll në rajonet të ndryshme të Kosovës. Ky aksion është vazhdimsi operacionit të zhvilluar në zonën e Karaqeves dhe rajonet e tjera të Kosovës për shkak të dyshimit të përfshirjes në veprimtari kriminale. Kryeministri Abdullah Hoti mori pjesë në fillimin e punimeve në të rrugës Arban Landovic, i cili bashkë me Ministrin e Infrastrukturës Arban Abrashi premtuan realizimin e projekteve në infrastrukturë. Unë vje mirë që pas një periudhe 3-4 vjeqare që po bëhen tash po nisin punimet edhe këtu dhe jemi bindur që këtë do t'jetë vetëm fillimi i zgjerimit të kësaj rrugës që duhet të shkoj deri në Gjakov e të përfundoj mandej në edhe një stok lartë për ta lidhur krejt këtë region me autostradën edhe me Durrësin, mbi 40 milion banorë që do të kenë qasje në këtë rrugë për të lidhë me autostradën. Ju keni pa diskutimet e fundit publik, filloj me autostradën Prishtinë, Merdare, prandaj projektet mëdha infrastrukturore cilat e lidhen Kosovën edhe qytetet e Kosovës me rjetin e rrugëve transnacionale evropiane. Në ditën e të moshuarve, Ministri i Punës dhe Mirëqenjes Sociale Skender Reqica dhe ai shëndetësis Armen Zemaj kanë vizituar shtëpinët e moshuarve. Reqica e Zemaj thanë se në ko pandemie, kujdesi institucional ka qenë më i veçantë për këtë kategori, ndërsa premtuan se vaksina e parë kundër gripit sezonal do të përdoret të ta. Se javën tjetër filloj me shpëndarën e 160.500 vaksina të siguruara dhe jemi në proces të sigurimit edhe të 340.000 vaksina kundër gripit sezonal. Dhe kjo shpërndarje do të filloj duke filluar nga kërkesat të cilat i ka marrë tash Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik me komunat dhe ÇKMF-t tona anën banë Kosovës. Urojmë që brengat e tyre të jenë në numër sa më të vogël. Dhe kur të jemi tek obligimet që ne kemi si shoqëri dhe si qeveri ndaj kësaj kategorie, unë në vazhdimsi shpreh përkushtimin dhe angazhimin tim personal dhe politik që kërkesat e pensionistëve tanë, padrejtësitë që tani më një kohë janë shtresuar për këto kategori, kur themi padrejtësitë e kam fjalën tek aspekti ligjor, sepse ju se që dini, korniza ligjore cila mbulon, përkatësisht rregullon të drejtat e pensionistëve tanë, është adaptuar kohë më parë dhe rrethonat socioekonomike në të cilat tani jemi kanë ndryshime jashtëzakonisht ndodhe. Ka ardhur momenti që këtë kornizë ligjore që mbulon dhe rregullon të drejtat e pensionistëve tanë të ndryshohet. Dhe për këtë ne kemi filluar në mandatin e kaluar dhe jemi duke punuar tani me përkushtim jashtëzakonisht madh që të shtyejmë përpara reformën pensionale, e cila do t'jep zgjidhje të gjitha problemeve me të cilat ballafaqohen pensionistët tanë. Çështja e pensionistëve edhe përkundër përpjekjeve të ministrit edhe të qeverive tjera përpara ende nuk u zgjidh. Pensionistët nuk kanë ligj për sigurime pensionale. Pensionistëve ju të shkelin të drejtat. Ka pensionistë që për 3 ditë nuk realizon pensionin për shkak që i mungon stazhi. Është një rast i keq që ata që kanë punuar gjatë okupimit, ata e kanë gëzuar pagën atëherë, e gëzojnë tash me stazh edhe pensionit. Dërsa ata që ja kanë kthyer shpinën okupatorit, sot janë më të keq. Vazhdojmë rrjedhën e edicionit me informacionet e tjera të ditës. Sot bëhen 23 vjet nga protesta televizie studentore të vitit 1997. Ishte televizia studentore atëhershme që organizoi protestat për ta kundërshtuar pushtimin e Kosovës nga Serbia dhe për t'i kthyer studentët në objektet universitare. Këto protesta konsiderohen si një ndër aktet më të rëndësishme të asaj kohe. Për ta shpërndar protestën paqësore, policia serbe përdori dhunë ndaj studentëve dhe profesorëve. Ministri Arsimit Ram Likaj ka kujtuar 23 vjetorin e protestave studentore, derisa edhe kreu i PDK-s Kadri Veseli tha se historia e rezistencës së popullit ton shënon edhe 1 tetorin si datë e vedijes për liri. Edhe kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj, duke kujtuar 23 vjetorin e protestave televizie studentore, ka thënë se 1 tetor i vitit 1997 ishte paralajmërimi për ngjarjet e mëdha që do të pasonin.
Sot ka nisur viti i ri akademik 2020-2021. Me këtë rast, Ministri Arsimit Ram Likaj ka uruar studentët, ndërsa ka thënë se ky vit po fillon me një sfidë përbashkët, pandemin COVID-19. Ministri Likaj bëri thirrje për angazhim maksimal për vit të suksesshëm akademik edhe në rrethanat e vështira. Ndrojmë temë, nga sot do të filloj aplikimi për patent shofer ndërkombëtar për qytetarët e Kosovës. Aplikimi do të bëhet në të gjitha qendrat për pajisje me dokumente. Si pas procedurave të përcaktuara në udhëzimin administrativ për përcaktimin e formës, për mbajtjes dhe procedurës e leshimit të patent shofereve ndërkombëtar në Republikën e Kosovës.